Në një veprim të papritur, kryeministri i Francës Manuel Valls ka dhënë dorëheqjen gjatë ditës së hënë. Lajmin e konfirmoi zyra e presidentit François Hollande përmes një deklarate përshtyp. Shkak i prezantimit të dorëheqjes nga ana e Valls janë përplasjet brenda qeverisë për politikën ekonomike në Francë. Lajmi për dorëheqjen e tij vjen një ditë pasi ministri i ekonomisë, Kraut Majt Arnaud Montenburg, bëri thirrje për politika të reja ekonomike, si dhe ngriti dyshime mbi atë që e quajti fiksim të Gjermanisë me reptësim buxhetore. Në një njoftim të publikuar thuaj se një qeveri e re do të formohet gjatë së martës, e cila do të duhet të jetë në të njëjtin drejtim me udhëzimet që presidenti ka përcaktuar për vendin. Kryeministri i Francës Manuel Valls ka dhënë dorëheqjen 5 muaj pasi ka marrë detyrën në krye të qeverisë. Ai u zgjodh kryeministri i Francës më 31 mars të këtij viti.